A lejohet të përdorim deodorant i cili përmban alkol. Në përgjithësi, përdorimi i jashtëm i alkoolit nuk përbën problem, siç do mos kur bëhet fjalë për pastrim, për dezinfektim, apo siç bëhet fjalë për deodorantët apo për parfumet, nuk përbën asnjë lloj problemi, sepse ai më njëherë avullon edhe s'ka asnjë lloj problemi. Megjithatë, do të thonë kjo është pastaj çështje me dhëbësh, tek ato me dhëbë që alkooli është i pisët, nuk bën. Ndërsa tek ata të cilët thonë se alkooli është i pastër në lëndën e tij, bën, lejohet.